Pas ndihmës ekonomike dhe shërbimi social brenda pak muajsh do të jetë një shërbim i digjitalizuar. Ministria e Mirëqenies Sociale përmes drejtorive në rrethe ka nisur trajnimin e punonjësve dhe administratorëve. Në Shkodër janë mbi 60 punonjës social të 5 bashkive veriore, por edhe qendrave private që janë nënshtruar këtij procesi treditor të nisur në mjediset e gjimnazit 28 nëntore. Të jetë mirë kontrollueshme e gjithë skema për çdo shërbim që çdo bashki jep. Dhe për të parë në të vërtet hartën e shtrirës së këtyre shërbimeve. Duke parë hartën, shohim se sa të mbuluar është i gjithë qarku në shërbime sociale dhe në shërbime, dhe çfarë shërbimesh jep, dhe nga ana tjetër të drejtoj korrekt dhe të drejtoj mjaft mirë çdo punojë social, se si ai duhet ta menaxhoj punën e tij. Regjistrimet në të gjithë qarkun po bëhen për herë të parë dhe pjesët e tilla trajnimeve do të jenë edhe administratorët e personave me aftësi të kufizuara. Nëse deri dje shërbimet kanë qenë të mbuluara, që do thotë nuk bëheshin prezente, nëse një qytetar shkonte tek një punonjës social, ai mund ta shkruante, mund mos e shkruante ose e shkruante dhe nuk e ndiqte më tutje, sot ky shërbim është i zbuluar, që do thotë një qytetar, në momentin që kërkon një shërbim, ai shërbim duhet urgjentisht të regjistrohet, që duhet të hidhen të gjitha dhënat dhe kjo është tetë e rëndësishme, e cila nuk kurse kontrollohet vetëm nga njësia, por kontrollohet për hierarki të gjithë institucioneve dhe shikohet se ku ka çaluar puna. Një diçka do të jetë sigurt, nuk do të ketë mbivendosje shërbimesh, por aty ku nuk kemi shërbime do të ketë vërtet shërbim tek qytetari. Kjo është shumë e rëndësishme. Trajtimi lidhet me legjislacionin, menaxhimin e rasteve sociale, monitorimin e shërbimeve sociale dhe mbledhjen e të dhënave sociale. Në kontekstin e ligjit të ri të shërbimeve të kujdesit shoqëror, një nga detyrat e bashkive është hartimi planeve sociale lokale. Për t'i hartuar ato, stafet e drejtorive të shërbimeve duhet të kenë kapacitetet për të vlerësuar dhe identifikuar nevojat lokale për shërbime mbi bazën e hartës së vulnerabilitetit dhe grupeve të nevojës për shërbime.